Do të kisha shumë dëshirë që nëna ime të ishte në vendin tim sot, jo unë. E pash babin ashtu të verdh, të dobësuar, të vuajtur shumë. Edhe më shikonte her pas here, kështu më lançonte ato shikimet edhe mënyra se si na rritën dhe se si na ndrydhën dhe mendimet brenda në kokë, ajo është krimi që na ka bërë në komunizmi më shumë se sa puna fizike që nuk diskutohet, ishte skater. Ëndra është ajo që jep krah çdo gjëje. Ne ishim njerëz pa ëndra. Na ishin prerë gjitha ëndrat. Prindrit nuk na flisnin shpesh, sepse donin na marrin larg nga ajo pjesa makabre të cilën ata kishin jetuar. Jemi ndarë që kemi ardhur në Kanada, krijuva një lloj urrëtie për Shqipërinë. Mu dukë si kur shpia më shumë e madhe në shpirt, janë plagë shumë të rënda. Shumë e shtirë. Për shkimi koridorit të të merit, me jetë ndjesin si ku nuk pa jetë se një këndët e mija. Duke e këthyre në artin i përbalimit me t'i jetet, gjithë shkari që jetë ose rrirëte. Dokumentari për ime që e patë është në segmentin e një viti i filluar që vjetë në korik i deuar pak më përpara dhe një nga gjërat që nuk tentova as pak të vëjë ishte që të trajtoja si viktim të gjithë dokumentari. Më thënë ajo që mbizotroj, unë jam shumë i bindur për këtë, është digniteti i këtyre zonjave sot të sukseshme të shpërnare në gjithë botën, dikur të barazuara me kazmë dhe me lopatën, dhe sa po Shqipëria në ndryshoj, ato e gjetën vetën e tyre. Dhe doja të ndryshoj edhe një gjithë tjetër, që e kaluar a jon, akoma nuk është e pastruar, dhe ne kemi shumë nevoj për shumë pun, për të përballur me memorien tonë, për të përballur me memorien që të mund të ecim më përpara. Sa kohë do ngelemi peng i atyre dosjeve në përsëritje, edhe i asaj të vërtetë që nuk thuhet, i batutës ashtu ishte koha, atë bëm etj., ne do të jemi peng i kësaj situate që ne po kalojmë dhe po vazhdojmë të mos shtupunemi asnjë. Duhet të pastrojmë njërin me të shkuarën, sa do të fortë jetë ajo. Ju falenderoj, ju janë për çfarë keni bërë, për stresin tonë, jeni i vetmi që i keni kushtuar rëndësi të dokumentarit. Falenderoj Bujarin, të gjithë ekipin e tij dhe më iniciatorët e kësaj iniciative. Kjo nuk është aq shumë, sa jeta jonë është e tëra, por Bujari ka zbuluar diçka nga jeta jonë. E falenderoj shumë nga gjithë stresa jonë me të përmjetër. I vetëmja gjë që nga kam betur ne të bëjmë sot, është të mërëmi në kujtesën. Ne jemi ata fisnik
që nuk ishin për vetgjysi. Ne mas në ndjekës shpresuam që gjithë kusht të shoshe para drejtsis, ata që ishin implikuar popolla, ata që ishin... Ky nuk ishte një sistem i krijuar rastësisht, ky ishte një sistem i ndërtuar për të bërë keq, dhe çdo gjë që u bë qëllimisht, u bë qëllimisht, dhe ku jemi ne si shoqëri, çfarë na mbetet ne, kur këta diktatorë vdesin në shtratë dhe të tjerët përfshihen, dhe ne prisnim drejtësi nga ata kriminal që u bën vetë drejtësia. Ne ende po jetojmë në një situatë ironike, dramatike, ne jemi ende të përsekutuar. Duhet ta kuptoni këtë pjesë. Dhe po e mbyll me sloganin e Këshillit Evropës, sepse ishte dita e kujtesës. Para disa ditësh dita e kujtesës për viktimat nga regjimet totalitare. Dhe shumë bukur ishte atje, nuk ka pajtim, nuk ka paqe, pa të vërtetën dhe pa kujtesën. E vetëm ajo që na mbetet është kujtesa të rrëfejmë, të tregojmë se do dalim prapë nga ata që kanë bashkëpunuar dhe do thonë nuk ka pas diktatur, këta njerëz venjen. Kështu që kujtesa është vetëm ajo që na ka mbetur fatkeqësisht. Fjalët si shtat janë të tepërta, ne bëmë një kontribut modest thjesht sa për të organizuar këtë sallë. Vepra është e gjitha juaja njerë. Unë ju uroj me gjithë zemër suksese, shëndet, edhe mos pafshi më keq. Ajo që ka ndodhur mos ju përsërit as njerit, as hasmet nuk ja uroj. Po ajo që unë shoh me kënaqësi sot që ja keni dalë të gjitha. Ne për ditë në punën tonë takojmë njerëz të që sigurimi shtetit edhe partia atëre i goditit. Tu ne kemi goxha materiale dokumenta, nga njëra anë e dim që s'është asgjë ajo që jepet, me gjithë atë ne jemi aty për t'ju ndihmuar. Përveç kësaj, kjo punë e pare mrekullueshme e Bujarit, mendoj që s'do ngjeti me kaq. Neve shpresojmë shumë ta vazhdojmë, ashtu si që dini tek ne, po i lam dokumentat e sigurimit thonë vërtetën tuaj, është gabim, ato kanë thënë ato gjëra që kanë dashur thonë, duke bashkëpunuar me ju, duke bashkëpunuar me artist mrekullueshëm si Bujari, mundet që të plotësojmë atë që është aty me ato ndjesi, përjetime, të bukra, të karakterit tuaj, të vlerave morale të familjeve tuaj, aty i gjejmë forcën dhe kurajën për të bërë atë punë që nuk është as pak e lehtë. Ju falenderoj, shëndet, një gjithë të mirë.